Një thirrje prokurorisë për të hetuar ish Komisionin për demarkacionin që drejtoi nga Murat Miha e bën sot përfaqësues të vetëvendosjes në një konferencë për gazetar. Në këtë kontekst, thirrje i bën edhe kryesisë së kuvendit. Në këto kushte, ne i bëjmë thirrje prokurorit të përgjithshëm të Republikës së Kosovës që të nisë sa më parë hetimet për këtë rast të tetë rënd dhe të pa precedent. Po ashtu, i bëjmë thirrje kryesisë së kuvendit, anëtarëve të saj, e veçanërisht atyre që vinë nga ish qeveria, që jashtë leqëm në të kaluarën e kanë bështetur me arbeqin e vitit 2015, dhe mos përshihen me te në këtë rast flagrant të cënimit të teritorit të Republikës së Kosovës. Dhe njëherë e përsërisim se ne jemi për shënimin e vijës kufitare me malin e zi, shtet mik i Republikës së Kosovës, por nuk jemi përcenuar asnjë centimetër të teritorit të vendit tonë. Deputeti Ali Lajçi u shpreh se kjo lëvizje vazhdon të mbajë qëndrimin e njëjtë për demarkacionin me Malin e Zi dhe se deputetet e këtij subjekti politik nuk do ta votojnë këtë marrëveshje. Prandaj do të ndihmë për ta vënë dhe ratifikuar këtë marrëveshje është dështuar, mendoj. Çinimet e ekspansionistëve të Malit Zi dhe të Serbisë kanë qenë dhe mbesin edhe më, por me votën e qytetarëve të lirë, me votën e deputetëve të kuvendit Republikës Kosovës, ato tashman këtë kohë me votën e lirë të tyre nuk mund të kalojnë. Prandaj edhe qeverisë Malit Zi i themi, dhe duhet të përsërisim, se synimet e tilla në këtë kohë kanë kaluar, dhe ata duhet të jenë të urtë, të mençur, dhe të qetë dhe të marrin për argument të gjithë historiografinë e vetë. Në këtë konferencë u tha se kjo lëvizje do të përdor format demokratike për ta kundërshtuar marrëveshjen për demarkacionin me Malin e Zi, ditën që do të vijë në seancë të kuvendit.